10 për banjë që jam këty prej Belgjikës në Kosovë. Nuk e kam një vetën absolut mirë në atë vend. Dhe më thonë, më ka mungu vend lindja, më ka mungu shumë gjona për këtë arsye. Atë punë që e mendojnë me bojnë dhe me praktiku atje, leta mendojnë dhe leta bojnë këtu, vetën punë sinqert pa lodhje. Një djalë i ri në mosh, por me një dashuri të madhe për Adveon. Në moshën 18 vjeçare, Bezhat Hoti vendosi të kthehej në Kosovë nga Belgjika për të ndërtuar një biznes si stilist flokësh. Unë që 19 për banjë që jam këthy prej Belgjikës në Kosovë. Dhe kom vendosë për shumë arsye. Numër ne për mungesën e vendlindjes tanë, e dyta është puna, dhe në vonë e kom po që edhe këtu, me dasht, mund është me adalë. Me punu korekt, drejt, me sjelit mira, ja rrinë gjitha sen, edhe këtu mund është. Ta thamë të drejten, nuk u kam shumë e letë, po në falë shëshnisë të madhe, falë rrethi që kam kryu këtu, e kam pas pak në shtamat letë, për këtë arsye, po si gjitha biznes, fillimet i ka të shtira, s'ka diskutim, aja kuptuhet, po me punë, me kalimin e kohës, është tash e gjithë dhe sanë rajë, për moment. I kom posë dhe familjarë, si ozim shambull. Nuk e kom posë të pështire, mungesat moja, po tjeshtë ka qenë një jetë e zëndë, si që është realitet. Nuk e kom një vetën absolut mirë në atë vend. Do më thonë, më ka mungu vend lindja, më ka mungu shumë gjona për këtë arsye. Edhe kom vendosë dhe më thonë të marrë këtë rrugëtim, të kthej në këtu, edhe fatmirësisht ka qenë shumë mirë, deri tash. Ndërkaq pas kthimit, ai përballet me sfida të mëdha, duke filluar gjithçka nga zero. Ndjenjat kanë qenë përzinë pak a shumë, ka qenë ajo, që më thonë ajo frika, në fillim se mos nuk më ja dalë, dhe më thonë ndjenjat i kom pasë shumë përzinë në ato momente, po momentin që kom zbrit, dhe më thonë, në Kosovë, total ndjenjat e atjet i kom përfundu edhe i kom refuzu, dhe më thonë vetë vetën. Edhe pej ati momentit, kom fillu edhe kom mendu se gjitha sen kom është ku mirë, kuptohet që ka qenë pak e fështirë, po, ja kënë arri. Dhe më thonë, ja kënë arri, su konë keqë. 29 vjeçari është një shembull frymëzimi për të gjithë ata që dëshirojnë të ndjekin ëndrat e tyre me guxim dhe vendosshmëri. Për këtë ai ka edhe një mesazh. Na shtove nuk duk, nuk kështu, po jam shumë adhëtor, domethënë nuk i vi pishman, po tash më pranu duhet edhe disa gjëra na që i kena negativ ose shembull konkretisht e onë se kam një biznes të vogël vet. Po kur farloj sigurimi shëndetësor s'kena, dhe gjona në mungojnë, atës muna mi më shef, se i din qdo kush. Këto sene, dhe më thonë që të gjona të vogla kisha po s'qef, më ndrejqë, edhe po shpresojmë dhe gjithë herë, po mendojmë që ka më nëjqë, edhe atëherë ka me shenë ma letë për neve, për punëtorët, për qdo kënë. Unë e jep një mesaj shumë drejtë. Atë punë që e mendojnë me bojnë dhe me praktiku atje, leta mendojnë dhe leta bojnë këtu me të një qëllim drejt, dhe me thonë. Vetën punë, sinqert pa lodhje. Ja rri gjithë dhe gjonë, si në Kosovë, si atje. Dhe me thonë, i njëti përsen o këtu, i njëti përsen o shtë atje. Gjonat besaj që kanë me regullu në dërku, kanë me bua dhe ma mirë, edhe gjonat vetë na i regullujnë, dhe me thonë i nja. Suksesi i tij nuk është vetëm për tregun kosovar, por për të gjithë ata që i shohin pasionin dhe punën e palodhur si rrugën për të arritur suksesin.